Trolli në pronësi të familjes Pluska dhe trashëgimtarëve Gjaçka është në mes të kryeqytetit, brenda ish bllokut famkeq, pjesë e hapësirës që rrethonte diku shtëpinë e diktatorit Enver Hoxha dhe që i shërbente atij si lulishte. Gjykata e Tiranës u anjohu atyre pronësinë qysh në vitin 1996, por komisioni i kthimit pronave u bllokoi pasi brenda trollit disa sera lulesh dhe një kiosk për mbajtjen e veglave të kopshtarëve figuronin si pjesë e drejtorisë së shërbimeve qeveritare dhe pretendohej se nevojiteshin për shërbime shtetërore. Por kjo pronë e familjes Pluska Gjaçka nuk u përdor nga shteti, as nuk u kompensua, por në vitin 2001 Ministria e Ekonomisë dhe Drejtoria e Shërbimeve Qeveritare ja dhanë me qira truallin, serat brenda tyre, si dhe një bar restoran gjetur me to, por jashtë truallit, për $1 metrin katror, shoqërisë Marriott për shfrytëzim 10 vjeçar. Në një vendim të dytë në vitin 2002, Gjykata e Tiranës anullon vendimin e Komisionit Kthimit Pronave dhe vendos që sipërfaqja prej 1299 metra katror të kthehet trashëgimtarëve të Sotir Pluskës. Në këtë gjykim duhet të ketë parasysh se kanë qenë palë në gjyq si Komisioni Kthimit Pronave, Shoqëria Marriott, Ministria e Ekonomisë dhe Drejtoria e Shërbimeve Qeveritare. Kundër vendimit nga të gjithë të paditurit, si nga Komisioni Kthimit Pronave, Shoqëria Marriott, Ministria e Ekonomisë, Drejtoria e Shërbimeve Qeveritare, është bërë ankim në Gjykatën e Apelit. Gjykata e Apelit ka vendosur të lejë fuqi vendimin e gjykatës shkallës së parë. Gjithashtu është bërë rekurs në Gjykatën e Lartë dhe Gjykata e Lartë ka vendosur mos ta marrin shqyrtim rekursin e paraqitur nga palët pasi nuk ishte arsye ligjore. Edhe pse kaluan 10 vjet nga vendimi i parë gjyqësor pro tyre, urdhri i ri i gjykatës për t'u liruar trualli u zbatua pas 2 vjetësh të tjera, pasi pronarët ju drejtuan gjykatës së Strasburgut. Kërkesa që Strasburgu i drejton qeverisë së Tiranës për informacion, duket se detyron autoritetet të zbatojnë vendimet e gjykatës. Pas rrethanave të reja pronësore, Ministria e Ekonomisë, Shoqëria Marriott dhe familja Gjaçka firmosin në fillim të vitit 2009 një aneks kontratë sipas të cilës Marriott vazhdojnë që aran me shtetin për lokalin për bri pronës, ndërsa për sipërfaqen për para lokalit, duhet të merë vesh për qerat me familjen Gjaçka si pronare e truallit. Avokati i shoqërisë qeramarse thot se kjo aneks kontrat vërteton që familja Gjaçka ka djeni se në pronën që ata pretendojnë sot të liroj dhe dorëzoj zoti Artan Aliaj, ka patur edhe një objekt të lishëm që ati u dha me qera nga shteti në vitin 2001 për një periud 10 vjeçare. Familja Gjaçka ka abuzuar me gjykatën kur ka pretenduar përpara gjykatës se trualli është i lirë. Gjithashtu ka abuzuar kur kërkon ndihmën e inspektoratit të mbrojtjes së territorit për prishjen e një objekti të paligjshëm, pasi që në 2009 është në dieni të ekzistencës së një objekti të ligjshëm mbi bazë kontratash ligjore ku dhe vet u bën pal. Avokati pronarëve Gazmend Zeneli, duke ju referuar të njëjtin dokument, thotë se aneks kontrata tre palçe përcakton shprehimisht se trualli pronarëve është i lirë. Zoti Alia kishte ndërtu paleje në truallin ton, kishte vënë disa, kishte ndërtu një kiosk, si po ta themi në gjuhën popullore, dhe kishte rregulluar ambientin nga brenda. Për këtë shkak dhe nga ana bashkisë, u nxor leje për prishjen e këtij ndërtimi provizor. Ato janë ndërtimet pa leje. Zoti Alia s'ka pasur leje për ndërtim atje. Në mesin e 2011-s, Ministria e Ekonomisë dhe Shoqëria Marriott, më tej me emrin e ri Style Club, e rinovojnë kontratën edhe për një 10 vjeçar tjetër deri në vitin 2021. Sipas ministrisë, qeramarsi ka investuar 4 fishin e shumës së deklaruar në planin fillestar për rikonstruksionin e mjediseve të lokalit. Pronarët Gjaçka, pa ditën tetorin e kaluar, shoqërinë Style Club në gjykatën e Tiranës, të lironte trollin e tyre dhe t'u paguante mbi $500,000 qerate prapambetura. Gjykata vendosi sigurim pa dije dhe bazuar në të, në nëntor të vitit kaluar, përmbarimi e liron truallin. Qeramarsi Artan Aliaj nuk ishte në Tiranë ditën kur veproi përmbarimi, por paditi për shkelje ligjore bashkin përmbarimin kërkoi largimin e gjyqtares Durata Balla nga procesi, si dhe rrëzimin e vendimit të saj. Procedura e ndjekur nga përfaqësuesit e familjes Gjaçka është në kundërshtim me ligjet materiale dhe procedurale të Shqipërisë, dhe zotit Aliaj janë shkelur shumë më rënd të drejtat kushtetuese. Por më 20 mars gjykata e apelit la në fuqi vendimin e gjyqtares Balla, palët janë tani në gjyq lidhur me pretendimet për qerat e prapambetura. Nga ana tjetër, kontrata e qerasë lokalit me Ministrinë e Ekonomisë vazhdon deri në mesin e 2021 dhe qeramarsi mund të ankohet edhe në gjykatë e lartë për vendimin e fundit të apelit. Palët vazhdojnë në përgjyqje kundër njëra tjetrës, duke zvarritur më tej këtë çështje pronësore, ashtu si dhe shumë gjyqe të tjera pronash në Shqipëri. Vështirësitë e pronarëve për të shfrytzuar pronat e tyre të sekuestruara padrejtisht nga regjimi komunist para më shumë se 70 vjetësh ende vazhdojnë në Shqipëri. Pakënaqësitë e tyre drejtojnë ndaj qeverive të ndryshme pas komuniste në vend, që jo vetëm nuk kanë bërë sa duhet, por shpesh janë bërë pengesë për vendosjen e drejtësisë në çështjen e pronave. Për Zërin e Amerikës, Ilirian Agolli, Tiranë.